persona të shoqëruar nga policia po. Për rastin e kandidatit po. Për bashkini Mark, koalicionin bashkëpitor Fredi Belevi. Po. Ju kanë fillimisht një prezantim dhe në çfarë fshati banoni? Unë jam Valbona Bala, jam me dy fëmijë tim, burrin se kam dhe jetoj në Himar. Ju ka marr policia në çfarë ditë e çfarë ore? Parmbrëm. Natën, ora ka qenë 2 e gjysëm, mos gaboj, më kanë ardhur te dera. 5 policë, a 6, nuk e marr mend, dhe më kanë trokitur policia e shtetit hap derën, kam qenë në gjumë. Me djalin bashkë, se jetoj në shtëpi, dhe jam çuar, hapen një derën, më thanë, kam dalë të dera, më thanë që do vini pak me neve, thanë, në komisariat, do të bëjmë disa pjetje. E mirë, më thanë, me forca, po keni shkuar me dëshirën? Jo, më thanë, do vini. Do vini në komisariat, do të bëjmë disa pjetje, nuk më thanë për çfarë bënej fjala për kështu. Më kanë marrë, më kanë zbritur poshtë dhe më kanë hip në fugon dhe më kanë quar në Vlorë, nuk më mbajtën këtu, më kanë shpu në Vlorë. Tani në Vlorë ju kanë quar në komisariatin e Vlorës? Po, më kanë quar në komisariatin e Vlorës, atje më kanë marrë në pjetje bashkë me djalin, më kanë marrë bashkë me djalin. Djali i çfarë moshe është? 18, jo, është 18 vjeç. Më kanë quar në komisariat, më morën në pjetje, më thanë, i thash, për qa jam këtu, dhe po qa janë ajnati, jo në Afrika, se kështu se nuk isha bërë gjithë, për qa jam këtu, më thanë për vota, po qa për vota, se nuk po e kuptoja, për qa isha, për qa kisha vajtu. Më thanë, pasaj këtu është gjetur një list me emrin tënde që ke marrë letë nga Fred Beleri për të shitur votën. Për të blerë votën, si mund të thonë. Për para se të shkoni në komisariat, kandidatin Beleri, a e njini? Jo, e njia vetëm, atë kam thënë dhe në dëshmi, është dëshmia në Vlorë, e njia vetëm si fityrë, si një person që jeton të këtu. Personat të cilët janë të përfshirë, një ndërta është edhe Pano Kokoveshi. Po, më thanë, jo, Pandeliu nuk e një fare. Më thanë, Pandeliu Kokoveshi, ma të regoj dhe me foto e nje, je e sigurt, më thanë, që se nje, jam shumë e sigurt, i thashë, për Fredin, më thanë, po, këtë Fred Beleri mos ka ofrua në një lek, atë, ka kështu, asë edhe një lek, i thashë, asë një gjë, asë më ka thënë njeri për... Unë punoj sanitare të shkolla e mesme Spiro Gjiknuri. Të kërrej buk negojës nuk jam aras me politikas, edhe s'më ka thëm njeri. Qëfar ka ndodhë në komisariat? Ju keni dhënë një dëshmi tuaj që e pranoni që keni marrë lek, apo që nuk e... Jo, nuk ka marrë lek, si mund të pranoj kur s'ka marrë lek. Nuk më ka ofruar, as më ka dhënë njeri lek, mua. Po qëfar kanë shënuar në patin të uaj? Atë kishin... Atë që kemi të... Po, dëshmin time, më thanë, po, Fredin e një, jo, e një, si këshu, i thaj, e diti për kë kandidon, më thanë, e di, i thash, se e di gjithë Shqipria, jo, thash, se do më gënjeje, më thanë, jo, i thash, pëse do gënjej, unë ka martë, më thanë, thuaj të vërtetën, se në qovë se nuk thua të vërtetën, do kesh pasojat më të më dha, jo, unë them të vërtetën, i thash, edhe ma verifikoni, si leni dhe Fredin, në qovë se a i pranon që më ka dhenë lek, vi vetu në burk, i thash, nuk më ka dhenë lek. Po, a keni ndjerë ushtrinë presjoni? Jo, thjeshtë, pse do vinë të më marrën mua në natën? Kjo është edhe të më qojnë në Vlorë. Kur unë s'kam bërë gjë, kur të pa një fakt, pa një gjë, pse do më marrën? Po më pas, kur ju liruan e komisariati, që farë ndodhi, ju lamë? Më morën, më quan atje, kisha, si që isha, do me thënë, kisha marrë vitë në gjukin, kisha ik pa lek pa gjë, më lanë tek dera e policisë edhe s'më prunë këtu. Ka mardhur me autobus. Me lekborç? Me lekborç, sigurisht, se me qa do vija. Kur s'kisha as një lek. Jeni, do me thënë, e sigur në deklaratën të e mund edhe... Jam shumë e sigur. Ku të doni ju, jam shumë e sigur. Këtë kam thënë në Vlorë, qoj, ja ta shikoni. Këtë, jam shumë e sigur të asë gënje, asë është më e sakt. Edhe atje kishin marrë të gjithë njërzit, më kek në mua, të gjithë ne të... Më të varë frit, do me thënë më të, nuk ishin marrë në një më të kështu, ishin marrë në të doptit. Pa, kërkuat shpjegim se për e gjetët e markuaj? Në të pazotët, nuk ma dhanë. Jo, ku e gjetën policia? Po nuk ma dhanë, s'ma dhanë njeri. Do me thënë kërkuat shpjegim dhe ata nuk e gjetët? Jo, s'ma dhanë njeri, për gjithë ju vetëm pjetjes që të themi, më thanë, që më bënin. Nuk ma dhanë njeri për shpjegim. Pas në ndarjen, djesh e friksuar? Urdro?
Jo, nuk ndihem se s'kam bërë asnjë gjë e friksuar, po un ndihem vetëm pse mua më quan atje, se jam njeri pa njeri, se nuk kam mbrojtje, edhe të tjerët kanë mbrojtje. Djali ju trëm, u trëm djali juaj? Jo, o pse do trëmej, kur s'kemi bërë gjë, ç'a do trëmemi? Nuk na ka thënë njeri, as për lek, as për gjë. Për ta përmbyllur, si e konsideroni sjelljen e policisë apo gjithatë mënyrë se si u mori? Ça, të vinë 6 polica të më marrin mua, një grua me një fëmijë, jetim që rrit 2 fëmijë jetim, jam me qira, jam me të gjitha. Punoj, si që më shikoni, më kanë parë në Himar, ku punoj dhe jashtë, do me thënë punës që më kanë vënë. Punoj gjerinatën, të kërrej bukën e gojës. Nuk kishim pse të më shqetësonin të vinin natën, s'kisha bërë krim, as krim, as një gjë. Faleminderit.